Tani parafytyroni që të gjitha këto t'i vësh në diskutim për mustaqet e Kujtim Gjuzit. E kuptoni se çfarë është kjo? Se nuk po numëroj të tjerët, se thashë, Kujtim Gjuzi është figura më domethënëse dhe mustaqet e tij janë e vetmja gjë madhështore në atë shportë karavidhesh, mbeturinash të historisë dhe produktesh të një kënete që nuk i është ndarë Shqipërisë që nga 1912. E fundit që kam tani parafytyroni që të gjitha këto t'i vësh në diskutim për mustaqet e Kujtim Gjuzit. E kuptoni se çfarë është kjo? Se nuk po numëroj të tjerët, se thashë, Kujtim Gjuzi është figura më domethënëse dhe mustaqet e tij janë e vetmja gjë madhështore në atë shportë karavidhesh, mbeturinash të historisë dhe produktesh të një kënete që nuk i është ndarë Shqipërisë që nga 1912. E fundit që kam.